Si të përgatisim risotto me vetëm 3 përbërës? Po, më dëgjuat mirë, vetëm 3 përbërës. Unë jam student dhe ndonjëherë nuk kam shumë kohë për gatuar, plus nuk dua të harxoj shumë lekë kur gatuaj vaktet e mia. Në videon e sotme për shembull do ju tregoj një recetë që është me buxhet dhe del vërtet shumë e mirë. Në qoftë se ju pëlqejnë këtë lloj videosh, mos harroni t'i bëni kësaj videos like dhe shtypni butonin follow për video të tjera. Risotton e sotme do ta bëjmë me kërpudha dhe përbërësit që kam përdorur i keni në ekran. Kjo është një nga ato gatimet që unë e bëj shpejt kur nuk kam shumë kohë ose nuk dua të lodhem shumë kur gatuaj dhe në fund është një rezultat fantastik. Plus edhe kur ju a kam gatuar atyre të shtëpive i ka pëlqyer shumë, kështu që mund ta përdorni edhe ju këtë recetën. Sekreti që risottoja të dalë një risotto si në restorant është që ta pi ujin avash, domethënë duhet t'ia shtojmë ujin dal nga dal. Ujin do t'ia shtojmë derisa orizi të jetë zier në formë al dente dhe pastaj risotton e kemi gati. Ja pra mish, edhe darkën e kemi gati, do doja shumë që ta ndjeni këtë aromën që kam këtu te kuzhina ime, është fantastike. I hedhim dhe pak djathë të grirë të freskët parmigiano dhe na bëft mirë. Ju faleminderit shumë kush e ndoqi videon deri në fund. Shifem videon tjetër. Ciao.